Bismillah, alhamdulillah, wassalatu, wassalamu, ala rasulillah. Me emrin Allahut, falenderimi i përket vetëm Allahut të madhëruar, pa që Allahut dhe bekimit e ti që ofshemi profetin ton, Muhammedin a.s. Për kufizimi i besimit të pasuësit e sunetit dhe bashkësis. Njërës e të pyesin, a i besimtar? A i thot, po. E pyesin, shkuptim ka besimi? A i thot, nuk e di. A thot, nuk e di e pyesin a jeti i pripasuesve të sunetit, a i thot po. E pyesin a e di që ka besimi të pasuesve të sunetit, a i thot nuk e di. Në përkufizimin e besimit të pasuesve të sunetit dhe përsis, ka pes të i pare. Fjal me gju, besim me zemër, pun me gjimtyr, rritit me punë të mira dhe paksohet me gjunahe. Pa tjetër, duhet i ketë pes tipare: fjalën, punën, besimin, shtohet me punë të mira dhe paksohet me punë të këqija. Dikush thot me gjuhën e tij çdo gjë që sheria ka urdhëruar, por nuk e beson atë që thot me zemër. A është ky besimtar? Ai që dëshmon çdo gjë që urdhëron sheria, por nuk e beson me zemër, ky është hipokrit. Kjo është hipokrizi e madhe në besim dhe përfundimi i ti tij është në pjesën më të ulët në zjarrin e xhehenimit. Rasti tjetër, ai që beson çdo gjë me zemër, prej çështjeve që ka urdhëruar shrejati, por nuk e dëshmon këtë me gjuhë, a është ky besimtar apo është me besim të dobët apo është midis dy gjendjeve shkallëve? Të gjithë prijësit e mosbesimit Mos besimtarët më të modhej janë të tillë. Kështu ishte Firaoni, kështu ishte Iblisi, kështu ishte Bugheli në këtë gjënti. Për këtë tregon Fjala e Allahut të Lartësuar, dhe ata mohuan edhe pse e besuan me zemrën e tyre. Pra, atë që beson me zemrën e tij, çfarë e pengon të dëshmojë me gjuhë, kur ai ka mundësi të flasë? Pra, patjetër që të jesh besimtar, duhet të plës, duhet të plotësosh tre tiparet: dëshmin, punën dhe besimin. Dhe sa i rritet, e paksohet. Rritet në punë të mira dhe paksohet me gjunahe.